vit, po të kalzoj vetë një sen. Vesh një njëri që i avlen me najtë në politik, 100% e vaj kësha bo presidentet për jetë për përmësës aty fejtë ja joga. O, ja, o zemrën, o, me njoftë ju përsa fërmi atë njëri. Tone kanë përshyshë sene, po është e vetë një njëri që i avlen me vojtë. Ata të regoj një histori të jajagës kur ka shku të mbretresha për spitalin e fmive. Po, pa, ajo, ka, ajo... Ka bo atë fundet, atë e ku morve që e ka pru shumë fundet në për spitalin e kru. Ajo, ajo po, po takimin e sajtë parë kur e ka pas me, se unë e luft e bëj për më ullë dhe me i tregu krejtë të histori edhe publikisht. Kur shkën me taku mbretreshen, i thot, ajo, e kish pas zakon për se cilin... krerët shtetit, me i bo një dhurat. Po me i bo një dhurat personale. Edhe ajo i thot, presidente Jajaga, mundesh me më tregu qëfar dhurate. Po dënë e kom me dëshirë me të bo dhurat. I thot, unë e kom qef vetëm një spital të fmive ma bo në Kosovë. I thot, jo, jo, po flas ty personalisht qëfar dhurate kështë dasht me të bo. Thot, për mua dhe për vendin tem, vetëm spitalin e fëmijëve që sot gëzojnë, pediatrin që KUK. Dhe jo rastisht është një prej njerëzve që e dëm bota. E lone e vlerësoj si në maksimalisht me të vërtet është e pakrasushme. Shumë edhe unë e dushëm. Ja kësha bo kontrol të njerëzve me kështë dhe bo presidentet shtetit edhe me lotë e merita. Falim derit, Benjeri, shpirtin ma knoqe. Shumë falim derit. Shumë falim derit. Për ndryshe ka shumë të pathena, më falë zonja Joga, se që kime më vra, por unë besoj shumë që ti duesh një ditë me dalë edhe me folë, edhe për sët rampat që ti qesin, pengesat, e të tjera. Tu punu shumë për vendin.